përshëndet e speciale Me të këmë përshëndesim Gjitë të përgosurit që ndodhen Në burqet e Shqipëris Ga grupi jonë muzikor Romi Korça në tastier Nedion Telka në kitar Dhe unë Ardi si kontar Respekte Adje maestro
tua înăime, mă șumse ietântime. Eu lute mă fali, cam bășunga pime. Tă tua înăime, mă șumse ietântime. Eu lute mă fali, cam bășunga pime. Valdie plăcut, yoga plăceria, te placă tu alea.